Second to Helen. Did you come here? Go on. Go on. Find your objective. To zní ajak, prostě. My snap out. Fale vizë shumë hiq. Fale vizë dhe fare, fare, hiq. E, bravo. Ishte dhe një shqipë të tale. Po ka të uafrë, po ka dhe që minoritet kush do ma jap? Po tani më erdhi, pse më erdhi ky mesazh i foto apo të nga që jam te malja e vona. Ja më vona. Tani më vjen në foto. Po pse më çel jetojnë këta njerëz në për në këtë standardin. Po sa vet kanë qenë? Aty ka pasur të leshje.